Mirëmëngjes shikues të ABC, po ju njohim shkurtimisht me fleshin informativ për ditën e sotme. Vendimi i autoritetit rrugor shqiptar që lejon qarkullimin vetëm me një drejtim për në aeroportin e Rinasit kanë nxjerrë në protestë banorët e zonës. Ata thonë se ky vendim i ka paralizuar në kryerjen e aktiviteteve të përditshme dhe paralajmërojnë se do të dalin në rrugë derisa të zgjidhet situata. Tre persona janë parashitur të plagosur në spitalin e Sarandës mbrëmjen e djeshme, pas një sherri për çështje pronësie të ndodhur në fshatin Çuk. Të plagosurit janë pjesëtar të një familje, Shaban Avduli dhe dy djemt e tij. Sipas policisë ata janë goditur me sende të forta dhe grushta. Dyshohet se autori i ngjarjes është Skënder Gjinika, i cili është shpallur në kërkim nga policia. Një fosh një pajet u gjend në valigjen brenda dollapit të shtëpisë. Mjekët thonë se nëna është një grua 40 vjeçare me probleme të rënda të shëndetit mendor, ndërsa bashkëshorti i saj është emigrant në Greqi dhe vjen her pas here në Shqipëri. Bizneset vuajnë mungesën e konkurrencës dhe gjetjen e tregut për të shitur produktet e tyre. Në një vrojtim të Bankës së Shqipërisë, theksohet se 82% e ndërmarrjeve të anketuara kanë parashitur këto dy problematika. Shqetësim kanë shprehur edhe për kostot e prodhimit, zbatimin e legjislacionit, si dhe gjetjen e stafit të kualifikuar. 28 milion italian do të ndihmohen me bonuse mujore për të përballuar krizën nga rritja e çmimeve të ushqimeve dhe karburanteve. Kryeministri Mario Draghi ka bërë të ditur paketën e ndihmës ekonomike prej 14 miliard eurosh për familje dhe bizneset. Numri të infektuarve me COVID ka rënë ndjeshëm ndërsa kufizimet nuk janë më në fuqi. Megjithatë, shefi e shërbimit infektiv në QSUT, Najada Çomo, thotë se pandemia nuk ka përfunduar dhe apelon për t'u vaksinuar. Fuqia e gruas ka qenë motoja e edicionit të 59 të Bienales së Venecias. Shqipëria për herë të parë u përfaqësua me veçantinë dhe rebelizmin e artistes Lumturi Bloshme. Ky është edhe fleshi informativ përgatitur për ditën e sotme, por për lajmin e fundit dhe për çdo informacion të mundshëm, mjafton të klikoni në abcnews.al.